Turizmi shqiptar ka parë një hov të ndjeshëm me një rritje prej 7% të turistëve të huaj nga viti në vit, sipas Ministrit të Turizmit, Kulturës dhe Sporteve të Shqipërisë. Nga janari deri në tetor 2025, vendi regjistroi 11 milion turistë ndërkombëtar, një dëshmi e potencialit në rritje të turizmit ndërkombëtar të vendit. Ky trend vazhdoi në tetor me 908.000 vizitorë, duke konfirmuar më tej se turizmi shqiptar ka filluar të stabilizohet, duke ofruar turizëm gjatë gjithë vitit. Edhe pse tetori nuk është një muaj turistik veror dhe ishte muaj me numrin më të ulët të vizitorëve, të dhënat tregojnë një vend që punon me sukses për zgjeruar sezonin e tij turistik, duke ofruar mundësi pushimesh gjatë gjithë vitit dhe duke bërë Shqipërinë një destinacion në rritje. Rritja e turizmit nuk ka ndikuar vetëm në brigjet me diell të Adriatikut dhe Jonit, por edhe në vendet e pasura kulturore dhe historike të vendit. Bregdeti Adriatik dhe ai Jonian i vendit tërheq turistë gjatë gjithë vitit, me vendpushime bregdetare të njohura, duke përfshirë Shëngjinin, Durrësin, Vlorën, Himarën dhe Sarandën. Këto destinacione kanë tërhequr prej kohësh pushuesit e verës për klimën e tyre të ngrohtë dhe me diell, plazhet e bukura dhe ujërat e kristalt. Destinacionet bregdetare shqiptare kanë filluar kohët e fundit të tërheqin turistë dhe jashtë sezonit, falë hoteleve dhe infrastrukturës së re dhe të përmirësuar, si dhe iniciativave që synojnë tërheqjen e vizitorëve në rajon. Interesi në rritje për turizmin jashtë sezonit po kontribuon në diversifikimin më të madh të turizmit në Shqipëri, gjë që përfaqëson një hap drejt një turizmi më të qëndrueshëm gjatë gjithë vitit. Për vizitorët që kërkojnë më shumë se sa thjesht pushime në plazh, ka aktivitete të reja aventuriere, si ecje në natyrë dhe ciklizmi apo dhe vëzhgimi i zogjve në parqet kombëtare të Shqipërisë dhe malet e vendit. Këto aktivitete janë të njohura gjatë muajve të ftohtë dhe janë një mundësi për të gjithë ata që duan të shmangin plazhet e mbushura me njerëz në verë, por dhe duke ofruar një turizëm ndryshe.